Nisht të rrezikshme e cila mund farele të përdore ndaj organeve të rendit. Për të komentuar këtë zhvillim, kam në lidhje të drejt për drejt, Raman Sulejmanin ish zyrtari lartë në policinë e Kosovës, tashmë në pension. Zotëri Sulejmani, faleminderit shumë për kohën e nderuar. Zotëri Sulejmani, përshëndetje, nëse po më dëgjon? Falenderoj shumë për kohën e nderuar. Zonë Sulejmani, si e keni parë zhvillimin e ditës sot me pra ku policia po vazhdon, themi kështu, aktivitetin e bastisjes në lokacionet të dyshuara, ku me që rast tek një sërb i cili tashmë është i arrestuar, është gjetur eksploziv, granata dore dhe armë të tjera të rrezikshme, thuajse armë luftarake. Po shikoni, kjo po tregohet më të kompleksuar disa studje se nuk janë kanë ato të gjitha armët që janë zonë me 4 shtator domon, po detë me saktë që përveç zonës së Savicës edhe të zonit, po edhe pjesën periurit Mitrovicës, gjithandej edhe në pjesën e Zubin Potokut, në përshtepia të ndryshme gjenden armë të cilat janë futur në përshtepia dhe objektet është aktivitetet policisë, ata i kanë javanur lokacionet dhe ashtash për delë që kanë post punkte me armatimet të tila për në një rast skenarit të tyre të mund i sulmit tjetër pas 24 shtatorit kaluar. Kjo për delë masë e vërtet. Kështu që është mirë që është arrestu dikur, sepse kemi rastin veri që nuk ka post arrestua përveç se e në gjithë orbë në përshtepi që dhe të papanuar e të tjere të naskushto, dhe kjo është mirë që është një fotografi e cila u publikua ku shihet personi edhe me një armë antitank zolla, po nuk di se si e murtohet kjo armë, pra a nuk kupton kjo që armë të këti kalibri, pra artilleri të ketë në pjesën veriore të vendit edhe më tutja, po jo? Po sigurisht se e në armë, nuk e në armë të tëmë të atë armë që mund t'i bërti që të dërë, që në armë mushtarake, ofanzive, sigur se që shënë gjetar se pa vitin e kaluar në bajnës me 24 shtatorë. Dojmë armë të tila, cilat jenë donë në përpunkte saktuare, në të pojtë ata që dojmë në aktivitore dhe që bashkan gjitë, pojtë të rriste të kërë armë të të përpunkte të rruë dhe në të shlokune për atë kërë edhe kërë të fatke së kërë dhe të tjera, për të dojmë fakti se përpunkte të rrëtuar të ajtë kanorë dhe të ormë dhe të timet të qojnë të një fund në të shkërë për atë dhe Zonë Sulejmani, nuk po arrit ju dëgjoj mirë, si duket kemi pak probleme teknike. Gjithsesi ju falenderoj shumë për inkuadrimin e drejt për drejt në Infomagazin dhe vlerësimin tuaj që bëhet në raport me këtë zhvillim. Pra, lajmi i jashtëzakonshëm pasi kemi një të arrestuar, pasi si që përmendët edhe ju, pra në shumë raste nuk është arritur që të ketë arrestime kur janë kapur municione dhe armë të këtyre kalibre. Faleminderit shumë për kohën e nderuar, shpresoj të kemi në Infomagazin së shpejti të diskutojmë çështjet të ndërlidhura me sigurinë. Faleminderit shumë. Në vazhdim të ndërruar shikues, ne do t'i kthehemi një interviste të cilën e paralajmërova qysh në fillim të Infomagazinës, bëhet fjalë për Dale Fife, i cili është ish drejtori USAID-it për Kosovën, është kolegja Arbresha Shpati, e cila ka realizuar një intervist me të, ka folur sa